god. Përshëndetje për krejt, përshëndetje. Opa. Oh my god. Oh my god, bro, what the fuck. Nje ka zërë si qëfar të kjeshtë të cime konë të hi. Përshëndetje për këtë përshëndetje. Jeni këtu prapë me Dardin, me Kazirësin dhe me Liburnin. Kemi me lujnë qëtë kutin, kemi me pas mundësi me bonë dërtime. Jemi vetë me hunting rifle, dojmë mundu me mytë njoni tjetrin. Që kjo është loja. Përsh... Op, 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 op. Kazirës. O, Kazirës. Ti ka bonë përshëndetje e shumë t'i bilë. Gjigi. Erë shoki. Ka, pa build, pa build. Me build, me build. Pa, me build, ha? Po. Pa, po, po, sip, po, sip, ma, po, sip, ma, po, sip, ma, po, sip, Bine, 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 një mërë. Ati, hëp, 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 dardi, hëp. Qa? Hëp, hëp, së zbroja. A, së mbroni, era? Ja. Oh, my God. Erë dikush? Asi, asi. O, dardi? Oh, sick, dog. Oh! Do të me lonë një sene këtu për me hypë shpejt, isha të skodert. Pa, beta. E qot. Dero metra. Prishi, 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 se t'erdha. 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 E, erdh gjigondi. Gjigondi. Vo me zhuj o kazerst. Buga, buga, buga. Ja, ja, pa tropa, pa tropa. O, zot i madh. I kom hekun edhe shajn edhe krejt i kom hek. Puna e hudzat. Ik, moshe li bolze. Ta shtin ashtë ta masjet shajn e... GG, se s'po di as kur i kom reload, as kur si kom reload. Ej, me boni kësin e bile kur t'vim, ej. Ma, me shdryp, ma, o, ma, bre, burr. Pa, si ponon truni, pa di hava. Qe qe fe boj un? A, bol mre? Ajte, bol, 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 bol mre, i ka du me shku kajt leta. Njës. Ati ma fush, dhe, me ka boni. Zyba fort. Oh my god. Ti çova kali, kazi se vi smu kam nje. Vaj. Po ta shosh boll këtu për. Ja tash dam edhe monetë. Yeah, baby. Po tardi. Ço sa dush. Tash edhe monetë. Queenie, Queenie, Queenie. Oh, të kom roka. A dhe unë e tyri e dhe ti... Ohohoho! E të shot ashtë qëfore? Kështë kënë që kjo? Zdi. Kuj e kem Krasirësin? Krasirësi, ha? Kuj e babik? Opa! A erda? Shpajt kapi, o! Dull ka zesja? A i e ka... Dull ka zesja. Gjigi, hades! Shmi... Një pjëm jëmëne.
Kuj ima? Oha. Gdje? Pa da, da je put. Oh my god, nice! Pred, pred. Erda, erda. Pa da, da. Erda, erda. Erda, babik, erda. A i kjo ka po bandashe me i qene 50 tjetë veç. Oh, pështu dhe. O, pështoj pasha zoten. O, rast, to, krej. Tjere. A ka të tokë, Rasha. Wuuu! Pozë, pa e i këm dopta. Oh my god! O kam kruhet me veshe me sije. O, e që të kutuet. O. Përshëndet. O, që dhja zotit, ej. Ama ne t'hajte dollim dhe pisa ty, ej. Pisa ty, da? Po, hajte burt. T'hajte, t'hajte të shkopi kap. Hajte të shkopi pak. Erda! Më duket, ma që e rjeti edhe këto. A je këtu? Ej, Libun, a je këtu? Po po, man. Pse se ka fuet që ta? Po, e nona për të tonin se dishka kështë. Ma shpet, ma shpet, ma shpet, ej, ma shpet. Po, s'ko kam t'ken pa ma shpet. Hajde ma shpet se për të marrë edhe këtë venin, ej. Mamba se prish të, o bandash, katunor. Mo, mo, mo. Në të shkim ka vetë. A nuk jetëm po a? Ku je? Poshtë. Ku je li borën? Oh my god! Për dalë vishtu se ti e prishto se qasini je. Ah! Qërë e bre, qka bona? O maj, headshot të kom jep, 213 e! Ka je, ej, ka je, ka të ndoare. Asu ke ka di ko ka di ne. Ja. A dai, hoje eu vou buga, ai dai, eu vou buga. A porta tá marei fil. Gjujta!
O gjujta bun, rej, ide nuk e ki që gjujta, man. Po, glitch me bun. Që rej, ma, që është tashe? Ej, apo doken shpejt të editimet? Oh man, wow, ja. A jetu i po, amane? A, babi, kej. Oh, babi, kej. Koja belem burra. Masakr, ej. Gjët kisht dojnë kualiteti mirë që dhe shumë. A, pove. Oh, nice. A, pritë së to, papi. Po, boj, që da po. Babi, që jam ka gjithë për kështë. Kuj e, arrave poshta? Ja, ja. Allaj, babik, nuk di që ka kom burvis situat të tim. Ha, që përsh drypi pak shtë? Kuje? Ide shumë e bukur. Bravo. Bravo, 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 bravo. Nuk mu bëj kje ditu ma, nuk i di pse. Jo, jo, po për piramide pova, po kjo jam ja nuk u bëj kjedit, nuk e di pse. A mo... Po kort plema na. Aha, po për prej ki burë për për dihova. Shkoj ta bëjt e material që se nuk kom. Edhe për të kthejna me njëherë, babik. A jetun po? Qër? A vëdin ku gjyta? Po. Po që. Our baby.
Gigi. Të konsimi për i load armet. Oh, nice. Sure, wish me cheat. Sana, it's a mini herë për të vijë, vlo. Nice. Oh, mother. We queen is. Mir, mir. Oh, pasha një zot, nuk o kam. Nuk o kam afer forte. A më posh që posh, hajde. Jem të u knonë që man, besëm. Je marë. Që? A ma ne tap kipo. Për nërmallë bro, së mund është një po këtë sene. Kuku man. Shumë jem të ushtru mana, shumë jem të ushtru për një me. Bina ja. Tire, tire. Ej, mëra pa jam, ej! Gjë të boj i gojë. Kukë të bërë. Ja, e mërë bërë. Rade. Rade ditë, oh! Alright, bro. A e prite? Jo, vëlla manë në në cita piramide në të të. Buga, buga, buga. Ja, lep, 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 lep. Hajt. Buga buga! Last game, brother! A përshin sa shumë su është me editu, man? Ku je? Po, të lehet jam. Ta është drejke. Bon materiala, ki? Ki? A, që të fatë. Ja, s'ka. Unë e një hit jam. Let's go! Që të bojë? Po, dhe vishki... Po, gjartë të kater, vishki me më prekë. Sure, still like, sure. Yeah, boss. Come on, see far. Bandosha. Who is boss? Man t'ja din sa i shpejt jam une. I oj zemër. Gje maj? Hai, vete a dire.
shkoha që ma një shkoha. Kuj jaj, babik? A është reporta? Oh, më burri. Ja, ja. Bravo, bravo, bravo. Edhe një dëmëri. Dhe më shku me po ndërtimet. Asu s'ko material, hajde të bëjmë një qarë diqka. Kasirë si ka po ftyre. Qfar loje, babik, ej, nuk jem normal, a? Fort ja kom sprej dorën, a? Mi është qështu me uftu, vëtlej. Qështu ja, mërë. A të se hëmi të mirë mi bo këta në dhe qkallë që në mërë. Po, a je ka ushtërën? GG. Hajde dhe shto shkrujnë të bujmë në e shenë interesantë kuje. Ah, shit! Kuje e babik? A nive të gjujtë? Qa ty ku luftu me ma herët? Ti ku je? Mos je Woods atë? Willing Woods? O, bo, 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 bo. Dasti. Shtarri. Hajde, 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 se u bo video. Ku je? Ku je? Pas posh. Mama, please! Get water. Rava. Yeah, yeah. We bought here. Yeah. Hungry, Paka? Dit, më mërë se nuk e shenë. Oh my god! Ej! A dhone ty edhe ti mua? Ska më material? A, sone, jo, në pasta. Unë rada poshtë, me mërë dhe material. Kajt je poshtë? Kajt ava. Oooo, qëfar rane me këtë luaj. Bra, GG, përfundoj. Gjema të vajza, ma mërmenja që ju ka përqy kjo loj. Mësë harani me bu shumë like-a në këtë video nëse dërni me kësi video me vazhdua pet.
Ishim pra këtu krasnezi në lam fillim, po çfarë më bosh, besoj se ti ka pëlqyer kjo farë loje, i dua shumë dhe Gigi, kalofshit mirë. Tuk tuk.